Un pres që të hapen negociatën me Shqiprin, gjithashtu dhe me vëndet e tjera të Balkanit Perëndimor dhe me Ukrainën, sepse ky është një vendim shumë i fort dhe i rëndësishëm për se ku Bashkimi Europian do të shkojë, sepse Bashkimi Europian është kritikuar te i ashpër për sa i përket marrëdhënies që ka me Balkanin Perëndimor, po dhe në politikën e saj të jashtme dhe deri diku kredibiliteti i Bashkimit Europian qëndron në këto vendime që sa i aftë është të marrë vendime në një konsensus të gjerë për të armën e Bashkimit Evropian. Gjithashtu është me shumë rëndësi që të shkojnë drejt kësaj, sepse neve kemi zgjedhjet në Bashkimin Evropian vitin që vjen, dhe neve nuk e dimë se çfarë parlamenti do ketë. Kështu që ky vendim është goxha i rëndësishëm çfarë ndodh tani, sepse pasaj çdo gjë do ngelet për në pranverë nuk i dihet se neve do kemi dhe zgjedhjet e Parlamentit Evropian. Kështu që mendoj se neve do kemi një zhbllokim dhe çdo problematikë që kanë vendet do t'i çojmë pjesë e negociatave dhe që të zgjidhen gjatë negociatave dhe siç duhet të jenë, se çdo diskutim edhe mirë kuptim duhet të bëhet pjesë e negocimit dhe jo të çojmë para kërë.